Për një palë syze, Antonela hipën në makinën e Fatjonit. E besoni? Nuk është hera e parë dhe s'do të jetë as e fundit që konkurentët ose ish konkurentët kapen matë me njëri tjetrin, pa ju përmbajtur rregullave të emisionit. Megjithatë, ndjekësit janë habitur kur kanë parë së fundmi një video që ka qarkulluar në rrjet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku Antonela Berisha është filmuar duke hipur në makinën e ish konkurentit Fatjon Kuqari. Ai e ka prindur Antonelën derisa ajo është futur në makinë dhe më pas i ia larguar së bashku. Si mosbesues të flakt, ndjekësit kanë nisur të vënë në pikpyetje edhe marrëdhënien e tyre. Së fundmi, Antonela ka rrëfyer arsyen se pse ka dalë bashkë me të. Dhe se çfarë raporti kanë ata me njëri tjetrin? Ajo ka konfirmuar se ka dalë me Fatjonin për arsye se ai i kishte sjell një palë syze për reklamim në faqen e saj të Instagramit dhe më pas i ka kërkuar ta shoqërojë me makinë në disa vende për arsye personale të saj. Konkurentja ka treguar se ata kanë vetëm raport miqësor dhe janë takuar edhe herë të tjera me miq të përbashkët, por asnjëherë vetëm për vetëm. Nga ana tjetër, Fatjoni akoma nuk ka dhënë versionin e tij lidhur me videon që ka bërë xhiron e rrjetit.